Ne jemi shumë të vetëdijshëm që fal jush personalisht ne kemi pasur një mbështetje edhe më të madhe se çdo kishim normalisht pas tërmetit katastrofik të pak viteve më parë. Ashtu si kundër jemi shumë të vetëdijshëm që edhe në këtë situatë kaq të vështirë për të gjithë, jo vetëm për ne, përsëri falqasjes së Komisionit ndaj Ballkanit Perëndimor dhe falqasjes tuaj personalisht, përsëri ne nuk jemi vetëm. Kështu që unë dua ta falenderoj shumë presidenten për këtë ndalesë në Tiranë. Kemi qenë bashku për të parë punimet e kurudhës së re më në fund. Në këtë rast jo për shkak të burokracisë së komisionit, por për shkak të një burokracie tjetër asaj të Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Projekti ka nisur shumë më vonë se sa parashikimi, por jemi në kushte kur mund themi se në pranverën e vitit 2024 do të kemi aksin e kurudhor Tiran-Durrës dhe Tiran-Durrës-Rinas-Rinas-Durrës-Tiran. Nga ana tjetër, sigurisht që takimi i sotëm ka një vlerë të veçantë për shkak se presidentja na ka informuar për gjithë situatën financiare në kushtet e një lufte që bombat edhe plagët i ka në Ukrainë, por pasojat e cilës ndjehen në të gjithë Europën, përfshirë edhe ne këtu në Shqipëri, në çmimet stratosferike të tregut të energjisë dhe në inflacionin që ka prekur të gjithë pabreshtim. Unë informova presidentin për qasjen tonë, për vendosmërin tonë që ne të vazhdojmë të mbështesim me të gjitha mënyrat familjet dhe biznesin e vogël për të mos e prekur çmimin energjisë elektrike.